Sot prokuroria më thirri si një nga kallëzuesit e këtij koncesioni, më shumë për të marrë detaje se si janë bërë këto llogaritje, në çësht në si ekspert i fushës që jam dhe i sqarova mënyrën ose disa detaje më të hollësishme si është bërë gjithë kjo llogari. Kjo ishte deklarata që dhash unë për prokurorinë, sepse nuk mund t'ju them çdo detaj për shkak të hetimit, por pak a shumë mund t'ju them se ishte një deklarat për të ndihmuar prokurorët se si bëhet llogaritja në fushën e mjekësisë për sa i përket sterilizimit. Kjo ishte. Sotonia, mund ta thoni për opinionin publik kur ju e cisoni këtë koncesion korruptiv? Mund ta sqarojmë më qartë pse keni këto dyshime? Jo, kemi dyshime që është koncesion korruptiv. Mbetet tani ta vlerësoj prokuroria a ka bazë, a është vërtet një koncesion korruptiv dhe cilët janë fajtorët nëse ka. Dhe baza kryesore është llogaria, janë kostet ekonomike. Një koncesion që është për të cilin paguajmë 17 milion euro në vit, por ndërkohë që vetëm për një set kirurgjikal neve koston na del 2.4 euro. Ne koncesionin i paguajmë 190 euro. Kjo është baza e këtyre dyshimeve që kemi ne për një koncesion korruptiv. Zoti Koni, është pushuar një herë nga prokuroria e Tiranës, nëse ka prova të reja mund të vazhdojë në SPAK, por nëse nuk ka prova konkrete të reja, rrezikon që edhe SPAK-u të mbyllë këtë çështje? Nuk e di këtë pjesë. Ka punë të them diçka për këtë pjesë. Po domi, sa, domi që sipas ush që është të shkaktuar muzikë shtetit në këtë koncesion. Një llogaritë që keni bërë. Llogaritja e dëmit nuk mund ta bëjmë ne sepse nuk kemi në mënyrën për ta llogaritur këtë gjë. Është prokuroria që duhet ta bëjë këtë llogari dhe të na thotë që a ka dëm financiar ndaj qytetarëve shqiptarë dhe sa është ky dëm. Dhe kush është përgjegjësi në fund fare për këtë dëm financiar që mund të jetë shkaktuar buxhetit të shtetit. A dorëzohet emra konkret Zoti Koni përpara SPAK-ut lidhur me këtë kallëzim që ju keni bërë? Jo, thjesht sot dhash detaje për atë kallëzim që kishim bërë 2 javë më parë. Po keni prova të reja që mund të paraqisni të ardhmen? Jo, nuk kam prova të reja.